Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mosha mbi 60 vjeq duhet api e këtë lëngë një orë para gjumit dhe do ngellet pa fjal nga rezultati. Gjumit shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj dhe lidhet me shumë funksion jetësore por edhe me pamin të uaj, pasi është të vërtetuar se lidhet edhe me lëkurën dhe peshen të uaj. Një truk kretës ishtë natural, për të qërë në gjëndje të bini në gjumët të lehtë edhe të keni më shumë energji kur zgjoheni, është të pini pijen me banane dhe kanel disa orë për para gjumit. Bananet janë të pasur me kalium dhe magnez, dy minerale që përmirësojnë cilësin e gjumit. Kanela ka shumë përfitime shëndëcore, shie dhe aromë shumë të këndshme, dhe ndimon në relaksimin e trupit, por përveç kësaj, kjo pje dhe të ndihmoj edhe me tretje. Dë gjoni recetën me vëmëndje, pasi do ju bëj që të keni një gjumë të qetë dhe pa probleme në atën. Bananën e qiruar e vendos në ujë dhe uj e linit të zjej për 10 minuta, më pas e kuloni në një filgjan dhe shtoni kanelën, e pini rëth një orë për para gjumit dhe gjumi do të ketë edhe një përmirësim të ndjeshët. Dojtë të dini se gjumi ka një rol vendimtar për mirë që njën tonë. Gjumi është të rigjeneruës dhe qëtësues. është i rëndësishëm të filloni edhe të përbalojni me një ditë të re në mënyrë më të mirë dhe e gjitha këto sepse është telbësore për funksionin e duhur të disa proceseve metabolike. Fatkesisht, shumë faktorë ndikojnë në cilësi e gjumit. Stresi dhe qërgullimet e të ngrënit mund të prishin funksionin normal të gjumit dhe të rezultojnë në vështirësi në gjumë dhe ulljen e cilësisë të ti. tij por a e dini se konsumi ushqimeve të caktuara mund të ndikoj pozitivisht në cilësine e gjumit tuaj. Nëse keni probleme të bini në gjum, ose të zgjojeni disa e rë natës, zgjith një këtë pije me banane, qumësht, kanel, për të pasur edhe një gjumë më të qetë. Ekspertët rekomandojnë të flini me sadari ishtë të pakten 7 orë në natë, edhepse orët optimale të gjumit mund të ndryshojnë nga personi në person, bazuar në moshë dhe në gjinit. Gjeni për shumbull të cilat janë orare të duhura për gjumin dhe gjithashtu të bëni edhe qëtësimin tuaj në të mirë. Gjumja fatë shkurëtër ose një cilësi e dobet mund të ndikojnë negativisht në mirë qënja në një individi, duke rezultuar në mungest të gadi shmërive dhe energjive dhe umur të keqë gjatë ditës. Nësë shqetsoheni edhe për gjumin edhe kjo në gjëndove dhe me kalimin e kohës, trupi mund të zhvilloj së mundit të caktuara si pas një studimit të fundit, mungesa e gjumit do të kjetë njëtët efekte si dehja. A i dini se ushqime që ani mund të ndikojnë edhe të cilësia e gjumit. Ju me siguri do të keni dëgjuar proverbën e një orë që këshilor. Ta ani si një mbret në mëngjes, si një princ në mesdit dhe si një i varfër në mërëmje. Kjo parashikim nuk ju ndimon vetëm të umbiste në peshë. Ushqimi keqë dhe do të rëndoj veçanërisht në tuaja, dhe do të dëmtojë cilësinë e gjumit duke stresuar edhe sistemin tretës. Ushqimet e me yndyrë dhe protein mbi nxehin trupin dhe kërkojnë një kohë më të gjatë për tretjen, e cila mund të vonojë ose të prish gjumin. Prandaj nevojat për ushqime të mira janë më të mëdha përpara gjumit edhe për të pasur një natë më të qetë. Duke marrë parasysh sasinë dhe cilësinë e ushqimit të konsumuar, ju ndihmojmë të flini më mirë duke përmjërsuar edhe humorin e gjumit. Pasi hormoni i gjumit mund të sekretojt nga veprimi serotoninës. Kjo e fundit mund të prodohet nga një aminoacit tripofan, i cili gjendër në ushqimet specifike. Tu është një lach natural për gjumi, për këtë rast ju duhet një banane, kanel dhe një filgjan me qumësht. Pasi siguroni të gjithë përbërstit e nevojshëm, filloni me përgatitje në kësa e recete efektive për të pasur një gjumë më të mirë ngrohë një qumështi në një enë dhe shtoni gjithashtu bananet e qëruara. I nga nëzëjtësia, shtoni një majkan edhe dhe futeni në blender gjithë që merni në të rece. Më pas e trazoni atë për një minut dhe konsumoni këtë pje një orë për para se të shkoni për të fjetur për të shijuar të gjitha përfitimet e saj. Por duhet të di një se, kanela, qumësht dhe banane, është një zgjidhje e përkryer për të zgjidhur problemin tuaj të gjumit, dhe gjithashtu për të ndihmuar në qetsimin natën dhe në relaksimin e të gjithë muskujve të trupit dhe mbi të gjitha, qetsimin e mendjes dhe efekteve stresuese që mund të keni asur gjatë një ditë më parë. Pas i ta dëgjonit këtë video, do joftoj ati bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqtë e tu. Si pas një studimi në të cilin u përfshin 100 të mëshuar, u vure se personat që flinin 8 orë gjumë kishin funksionën më të mira të trurit. Kishte një ndikim të aftësive njohse të ata që bënin më pak se 5 orë gjusëm gjumë dhe sigurisht ndikonin edhe faktorët të tjerë si mosha, gjinia, patologia alzheimerit e të tjera. Tëriturit duhet të flenë të pakten 7 ore gjysëm në mërëmje, ndërsa fëmijet e moshave shkollore duhet të flenë nga 9 dhe i në 12 orë, dhe adoleshentët nga 8 dhe i në 10 orë, kjo si pas qëndrës amerikane për kontrodhjën dhe parandalimin e së mundjeve. Tëriturit shpesh përpichen të flenë 7 orë të plota, për të bërsh një gjumë të mirë dhe rigenerues, do të thot të flesh edhe më shumë se disa orë. Cilësia e gjumit është gjithashtu shumë e rëndësishme në këtë rast. Nëse zgjohen një shpesh për shkak të gjumave, kjo ndërpret ciklin tuaj të gjumit dhe privon trupin nga gjumi që i nevojte. Pika e ombële gjumit ndodhë kur ju mund të plotësoni të katërda fazat e gjumit gjdo mbrëmje. Me qënë se se cila faz është afërstisht 90 minuta, shumica e njerëzve ka në nevoj për 7 dhe e në 8 orë gjumë. Në fazën 1 dhe 2, trupi fillon të zvogëlojë ritmin e tij. Rahjet e zemrës dhe, dhe frymëmarrja ngadalësohet dhe temperatura e trupit ulet. Kjo ju përgatit për fazën tjetër, një gjumë të thellë dhe falë të nga dalta të cilat janë një gjithashtu si gjumi delta. Kjo është periula kur truri që të cohet nga aktivitetet e ditës. Gjumi i lëvizës dhe mund të shpetoj edhe sytë i quajtu rem ndolë më pasë. Kjo është faza në të cilën ne ndërrojmë dhe informohemi dhe përvojat konsilidohen dhe ruhen në kujtesë. Studimet kanë treguar se mungesa e gjumit të rem mund të çojë në humbje të kujtesës dhe rezultate të dobta të njohjes, si dhe sëmundje të zemrës dhe të tjera kronike dhe vdekje të hershme. Prandaj, mungesa kronike e gjumit ndikon aftësinë si tonë për të mësuar gjëra të reja, për të qenë krijues, për të zgjidhur probleme edhe për të marrë vendime. Fatkesisht, disa njerëz plaken dhe fillojnë të kenë probleme me gjumin, gjë që mund të ndikojë në mënyrë dramatike në funksionet e trurit. Një studim i shtatorit 2021 i botuar në revista shkencore zbuloi se të mshuarit që flen më pak se 6 orë në natë kishin më shumë beta amiloid në tru se sa ata që flinë 7 orë dhe 8 orë. Beta amiloidi është një shenjë dalluese e sëmundjes së Alzheimerit duhet të flinë dhe të zgjojnë në të njëjtë atë urare për fshirë fundjavën dhe kjo gjë këshilohet edhe nga ekspertët. Bëni aktivitete për para gjumi, si yoga, një dushin grohtë, lezoni një liber dhe këto janë të gjitha mënyrat që do e ndimoj në trupin të relaksohet edhe do të, të bëj një gjumë të mirë. Shmang një ushqime të ndyrore dhe pikante për para gjumit, sigurisht edhe përdorimin alkoli. Fjetja a që duhet është themelore për të pasur një shëndet më të mirë, por sa kohë duhet të flenë si pas shkencës. Për të pasur një ide të qartë, në këtë video dhe ju organizojmë edhe orarët e duhurat të gjumit të cilat këshillohen si pas ekspertëve. Ja se sa orë duhet të flini. Bebet nga 0 dhe në 3 muaj rekomandojë që të flenë nga 14 dhe 17 orë gjumë. Fëmijët nga 4 dhe 11 muaj rekomandojë të flenë nga 12 dheri në 15 orë gjuhë. Fëmijët nga 1 dheri në 2 vjeqë rekomandohet të flenë nga 11 dheri në 14 orë gjuhë. Fëmijët nga 3 dheri në 5 vjeqë rekomandohet të flenë 10 dheri në 13 orë gjuhë. Dhe të vejgjlit nga 6 dheri në 13 vjeqë rekomandohet që të flenë nga 9 dheri 11 orë gjuhë. Adoleshentët nga 14 dhe në 17 vjeq rekomandohet të flenë nga 8 dhe në 10 orë gjumë. Të rriturin nga 18 dhe 25 vjeq rekomandohet të flenë nga 7 orë gjusëm dhe në 9 orë gjusëm gjumë. Personat nga 26 dhe në 64 vjeq rekomandohet të flenë 7 dhe në 9 orë gjumë dhe mbi 65 vjeq rekomandohet të flen 8 orë gjumë. Pasit adigjonit këtë video, do juftoj ati bonit like. Da dhe da shpëndanet atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tukë.